Jemi rikthyer sërish në Euronews Now. Një aksident i rënd ka ndodhur pak minuta më parë në rrugën Tiranë-Elbasan afër një prej mbikalimeve të Saukut. Këto janë pamjet nga aksidenti ku ka humbur jetën drejtuesi i një kamioni që transportonte bakti. Ai është përplasur me trafik ndarsen me njërën nga këmbët e këtij mbikalimi dhe ky aksident ka rezultuar fatal për drejtuesin e kamionit në fjalë. Këto janë pamjet e siguruara drejt për drejt nga gazetarionin Ferati i cili ndodhet në vend ngjarje. Menjëherë aty kanë mbërritur grupi hetimor, ambulanca dhe zjarfiksja, por përplasja ka qenë e fortë dhe ka rezultuar fatale për drejtuesin e kamionit. Ende nuk ka një informacion zyrtar nga policia e shtetit lidhur me rrethanat e këtij aksidenti, ndërkohë që grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje për të zbuluar shkaqet se cilat kanë qenë shkaqet e këtij aksidenti të rënd. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 9 të mëngjesit të sotëm në autostradën Tiranë-Elbasan, ku kamioni që shohim në këto pamje është përplasur me njërën nga këmbët e trafik ndarses, njërën nga këmbët e mbikalimit që shërben edhe si trafik ndarse në afërsi të Saukut. Jemi me këto pamje nga aksidenti ndodhur pak minuta më parë, edhe pse ambulanca dhe forcat e zjarfikses kanë mbërritur në kohë në vendin ku ndodhi aksidenti, nuk kanë mundur dot që të shpëtojnë dhe të nxjerrin drejtuesin e automjetit. Ende nuk ka dhëna për drejtuesin e automjetit që u përplas me kolonën trafik ndarse të mbikalimit. Ndërsa policia dhe grupi hetimor vazhdojnë të jenë në vendngjarje për të zbuluar se cilat janë shkaqet e këtij aksidenti. Mirë, pas pak ne do të kemi një komunikim edhe me gazetarin ton Eni Ferhati, nëse do të ketë të reja dhe nëse do të ketë një komunikim zyrtar nga policia e shtetit, do të jemi me gazetarin ton për të mësuar më tepër detaje lidhur me këtë aksident të rënd. Quatro, três.